Hi, I'm Kim Kardashian West. In the night, I hear him talk the coldest story ever told. Somewhere far along. Të gjithë kemi dëgjuar tashmë për Kim Kardashian dhe teknikën e saj të grimit dhe konturimit të fytyrës. How could you be so heartless? Por prapa fytyrave të njohura, gjithmonë shihen profesionistë të vërtet, dhe njërin nga ta është edhe Mario De Divanovic, artisti grimit. Remember that you talking to me though. You need to watch the way you talking to me yo. I mean after all the things that we've been through. I preferuari shumë emrave të njohura, duke përfshirë familjen Kardashian, Katy Perry dhe Jennifer Lopez. Ai ka frymzuar dhe imitime të panumërta nga bllokerë të ndryshme, të bukurisë në YouTube, si dhe nga artistët e grimit në Instagram. Kur dëgjojmë për njerëz që bëjnë një punë brillante, dhe sidomos kur kanë origjinë shqiptare, në bën të ndjehemi krenar. Është ky 32-vjeçari Mario De Divanovic, shqiptar amerikan i cili ka nisur fillimisht punën në dyqanin kozmetike Sephora në New York. How could you be so heartless? Oh, how could you be so heartless? How could you be so Dr. Evil? Ai ka punuar fillimisht si këshillues parfumesh në moshën 17 vjeçare. Por aromat nuk ishin vetëm gjëra që i pëlqenin, që në ditën e parë të punës, ai zbulon se më shumë e tërheq bota e grimit. Trajtimet të paloshme për të përsosur punën e tij u paguan më së miri në moshën 24 vjeçare, kur De Divanovic u pagzua për punën që do shënonte nisjen e karrierës së tij. Një kopërtim për revistën amerikane Social Life, modeli i tij hyll reality show Kim Kardashian. Dyshja e doli më së miri. De Divanovic bëri blerët për zbukurimin e Kimit, dhe që nga jo kohë, ai u kthye në artistin e përhershëm të grimit të Kim Kardashian, ku kjo shpenzon mbi 1000 pound në javë për produkte dhe trajtime të bukurisë. Baby, let's just knock it off. They don't know what we've been through. They don't know about me and you. So why... De Divanovic e konsideron atë si muzën e tij, dhe ai madje ka realizuar dhe grimin e saj në ditën më të rëndësishme. Martesa me Florence me repairing Kanye West. I could just leave it wrong and you can't make it right. Ai ka thënë se përgjatë viteve ka mësuar se çfarë i pëlqen Kimit dhe se çfarë është më e mira për fytyrën e saj. Unë mendoj se ajo po më ndihmon më të vërtet shumë. Kimi më lë mua punën ta bëj dhe ajo shpeshherë nuk shikohet as në pasqyrë. Ka besim të plot tek mua, dhe pas gjithë këtyre viteve, fytyra e saj më frymëzon ende, ashtu si në ditën kur takuam për herën e parë. Konturimi i të cilën De Divanovic e cilëson si dietë të fytyrës, është teknika e vendosjes me hije në pudër të errët të pjesëve që dëshironi t'i linë në hije, si në mjekra apo poshtë mollzave të tuaja. And you say Shy City, Shy City. Të nxjera në pa përmes një pudre më të hapur e pjesëve që dëshironi të bini në sy, si për shembull mollza dhe zona rreth fundës. Ai ka thënë për Kim Kardashian se i pëlqen grimi, ndonse nuk ka dhe shumë nevojë për të. Mario De Divanovic sot numëron mbi 1.2 milion ndjekës në Instagram dhe është një ndër emrat më të njohura që është shpesh herë i ftuar për të dhënë këshilla dhe leksione për grimin e mbar botën. We could start again. Lo-yo-yo, lo-yo-yo, me and home again.
Maybe we could start again.